Një zjarr në fakt ka rënë në parkimin nën toksor të një pallati në zonën e Unazës së Madhe, aty ndodh vet kolegu Edison Vatnika, i cili do të na raportojë më shumë detaje. Edison, të përshëndes, çfarë ka ndodhur, çfarë detaje na vijnë nga kjo ngjarje? Të përshëndes edhe unë si Klajda, në fakt ka qenë një zjarr në parkimin e këtij pallati që shikoni në këto pamje, është një pallat gati 8 katësh, ku në parkimin e saj janë është djegur fillimisht një automjet, por si pasojë e flakëve ka marrë si pasojë përhapjes së zjarrit të këtij automjeti, ka marrë flakët automjeti që ishte ngjitur për të, por në fakt kjo ka qenë e vështirë për punën e policisë për të çuar zjarrin për shkak edhe të tymit të lartë dhe që ka shkaktuar ndjegja këtyre dy mjeteve. Fillimisht është bërë largimi të gjithë banorëve nga pallati ku jetojnë për të pasur mundësi që edhe policia të jetë edhe më sigurt dhe zjarfikset në ndërhyrjen brenda garazhit. Nga ana tjetër, vetëm pak minuta më parë kanë filluar të futen edhe banorët brenda pallatit duke marrë okenë dhe konfirmimin e forcave zjarfikseve në lidhje edhe me sigurinë që ka pallati, pra që duke shuar zjarrin janë evidentuar në fakt dy automjete të cilët janë djegura, para praktikisht dyshohet që ka qenë një person me probleme të shëndetit mendor i cili ka vendosur flakën një automjeti dhe më pas duke qenë se automjeti ka marrë flakë shpejt, është djegur dhe ka psuar dëmtime edhe mjeti tjetër i cili ndodhet pikërisht që ishte ngjitur me këtë parkim. Janë gati tre forca zjarfikse, ku dy janë në veprim dhe forca të shumta të cilët janë pra janë futur brenda ambientit të garazhit aty ku edhe të parkimit aty ku po evidentojnë në fakt edhe çdo mundësi që mund të ketë ndonjë zjarr apo ndoshta ndonjë flakë e cila mund të rindizë sërish dhe po largojnë në fakt gjitha mjetet dhe do të jetë policia e cila do të kryejë gjithë verifikimet. Grupi hetimor në fakt ndodhet në vendin e ngjarjes duke fotografuar dhe dokumentuar gjitha dëmet në fjalë dhe më pas do të jetë nga ndjekja e prokurorisë për të mësuar më shumë mbi gjithë punën, pra mbi gjithatë se çfarë ka ndodhur pikërisht në pallatin në fjalë. Pra Edison, ka pasur dëme vetëm në makina sekunder e the apo qoftë në strukturën e pallatit dhe çfarë mësohet për personin ndoshta që nëse ka qenë një zjarr i qëllimshëm apo një incident? Nuk e di për të ke detaje. Përsa i përket strukturës së pallatit, të nuk di ta them zyrtarisht për shkak se duhet fillimisht të largohet gjithë tymi brenda ambienteve të parkimit dhe më pas me largimin e tymit do të ketë mundësi policia të kryejë ekspertizë më të qartë tek kolonat kryesore të këtij pallati nëse do të ketë në fakt ndërhyrje, rikuperime, rikonstruktime të saj. Nga ana tjetër, banorët janë futur brenda pallatit, në fakt janë disa banorë të cilët kanë preferuar qëndrojnë në balkon për shkak edhe të tymit të lartë në të cilën ka pluar të gjithë pallati në zonën e Astirit. Nga ana tjetër, bërë me dije që një person me probleme të shëndetit mendor ka vendosur zjarrin një pallati, ndërsa duke qenë se ka vendosur zjarrin, një automjeti dhe automjeti tjetër ka marrë flakë dhe sigurisht në këtë tilla raste po evidentohen në fakt gjithë automjetet e dëmtuara do të xhirren jashtë, më pas do të jetë puna e ekspertizës policore e cila do të evidentoj çdo shkelje, pra do të evidentoj çdo person i cili mund të ketë pra bashkëpunuar apo mund të ishte parandaluar si ngjarje. Sigurisht, duke qenë se është një problem që dyshohet të jetë problem i shëndetit mendor, po verifikohet dhe po shikohet me shumë kujdes nga ana e policisë mbi këtë person dhe mbi personat dhe dëmtimet që mund të dalin nga kolonat kryesore të këtij pallati 8 katësh. Qartë, Edison, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio.